sistem tjetër është tema e koalicionit. Ka shumë pyetje, çfarë bëhet në koalicionin me LSI-n, pa LSI-n. Unë e di shumë mirë që koalicioni ka shumë mbështetës. Koalicioni ka edhe shumë skeptik, koalicioni ka edhe jo pak kundështar. Por koalicioni gjithmonë duhet parë në dy nivele. Në nivelin e përditshmërisë dhe funksionimit të tij në të gjithë territorin, ku patjetër që ka plot e plot probleme, dhe këtu flas jo në marrëdhënien ndërpartiake, por flas në marrëdhënien e administratës dhe e përfaqësuesve të koalicionit me qytetarin dhe në nivelin e qëllimit dhe objektivit afatgjat për të reformuar Shqipërinë. Nëse në aspektin e parë ka shumë gjëra për të korrigjuar, ka jo pak gjëra për të kërkuar ndjesë për mënyrën se si ndërtohen marrëdhëniet me qytetarët në një zonë apo në një zonë tjetër, në nivelin tjetër, pra në nivelin strategjik, koalicioni i ka bërë një shërbim të madh këtij vendi dhe po vazhdon të bëjë një shërbim të madh këtij vendi, sepse ky koalicion është garancia për reforma të mosbëra ose të zvarritura për 20 e kusur vite. Për reformat që po modernizojnë Shqipërinë dhe po hedhin bazat për të pasur në fund shtet. Së shpejti ne do të ulemi në tryezën e koalicionit dhe do të diskutojmë projektin e 4 vjeçarit të ardhshëm. Në mënyrë krejtësisht konstruktive dhe në mirë kuptim plot, dhe do të vendosim se si do të paraqitemi përpara shqiptarëve për mandatin tjetër. Dhe të mos harojmë që sot koalicioni ka edhe një komponent të ri, që është Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, ashtu sikundër për të gjitha në koalicioni ka një mbështetje të gjerë në teritorin.